Është kthyer në një problematik serioze për mbytja e rrugëve të Durrësit sa herë ka rreshje shiu me intensitet. Mos pastrimi i kanalit të ujrave të larta bëhet shkak që sasia e prurjeve të mos përballohet nga arrijet i pusetave në qytetin e Durrësit, duke e kthyer atë në një qytet nën ujë në shumë zona. Pamjet që janë përcjell nga kamera e televizionit Adrianet tregojnë se si rrugë të tëra në Durrës kanë qënë për orë të tëra nën ujë. Sasia e konsiderueshme e rreshjeve shkaktoi përmbytjen e shumë rrugëve, por situata u bë më problematike në akset rrugore të lagjes me numër 18 në afërsi të stadiumit Niko Dovana, prapa stadiumit të vjetër në lagjet me numër 16 dhe 17. Përmbytja e rrugëve vështirësoi kalimin e këmbësorëve dhe automjeteve për orë të tëra. Prej më shumë se një ore Durrësi u godit nga një stuhje fort i shoqëruar nga rrebeshje shiu dhe erë të fuqishme, ndërkohë që kushtet jo të qëndrueshme atmosferike do të shoqërojnë edhe gjatë ditës së sotme.